alzato, bella ciao. Mattina sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, ciao, partigiano, portami via. E mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire lassù in montagna. Bella ciao, e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Kjo shprehje ecë në raport të drejt me ligjin dhe pasoja dhe veprimit të tij. Por, ecë në raport të drejt me psikologjinë dhe mentalitetin e një grabitësi. Admir Nikaj, apo siç njihej gjerësisht, Admir Muratajn, do të mbahet mend si personi që ideoi dhe realizoi të paktën 4 grabitje në zonën që konsiderohet si zemra e sigurisë së vendit, aeroporti vetëm ndërkombëtar i vendit në Rinas. Që në moshën e adoleshencës, ai veçoi nga të tjerët për shkatësinë dhe guximin që e karakterizonte. Kështu, e kujton ish drejtuesi i policisë Arben Hajdarmataj, me origjinë nga Tropoja dhe që përkon me vendlindjen e Admirit. Ka qenë që do thot djalë çapken, djalë i shkath, pak dallojke nga shokët, ma i zdërvjellët. Ai iku si njeri i rrezikshëm i botës së krimit, i vrar pas aktit kriminal të radhës. Goditja e fundit që ai kreu ishte nga më të mëdhat dhe më të guximshmet, fjalë të cilat duket sikur kaloi në plan të dytë krimin e rënd. Ai ishte një drejtues autoritar, i ashpër, i rrep, i dhunshëm, ishte me shumë ndikus në pjesën tjetër të grupit. Në pamjet filmike të grabitjes, mos të grabitjes fundit dëshmohet qartë mënyra se si ai qëndron, mënyra se si ai drejton, mënyra se ai merr pjesë direkte në aksion, se si ai udhëzon, pra aty duket qartë se cili është personaliteti vërtet i Admir Muratajn. Për mua është vllai më i mirë që mund të jetë. Nga çështja shpirtërore. Për mua nuk vjen më, iku. Historia do ngelet. Historia që do të ngelet është ajo e një grabitësi inteligjent dhe të ashpër, një njeriu që përkuli shtetin plot 4 herë, duke krijuar një fabull të denjë për Hollywoodin. Ka qenë një njeri shumë inteligjent për sa i përket kësaj veprimtarie. Duket që është një mendje diabolike, mjaft i ftohtë, mjaft i ahut në mënyrën se si vepron, në mënyrën se si përzgjedh grupin, në mënyrën se si vendos të bëjë ndërhyrjen dhe në mënyrën se si del nga skena e krimit. Pra kemi të bëjmë me ata që unë do të quaj në zhargonin e botës kriminit me një profesor të kësaj lloje natyre kriminale. Ndoshta, fshati Çerem nuk do të ishte dëgjuar kaq shpesh në media, po të mos ishte vendlindja Admir Nikaj Muratajn. Lidhjet e Muratajt me vendlindjen kanë qenë mjaft të forta. Madje, edhe nga shokët e tij, ai thirrej Malsori, Adi Tropojani, patrioti e të tjerë. Muratajn edhe gjatë vitit kaluar deri në shtator ka informacione që i ka shkuar, ka ndërnjë në vendlindje, ti nuk i di cilat kanë qenë motivet. Jemi kërnjarë për origjinën. Duke ditur rrezikun e veprimtarisë që ai kryente, Admiri ishte lënë amanet që të prejë në Çerem, fshatin nga i vinte. Ndoshta shumë pak, e din që ai ka qenë një mësues shkolle dhe që më pas u shndrua në grabitës.
Për pak kohë, ai ka dhënë mësim në ciklin fillor në shkollën e fshatit të tij në Çerem. Profesioni i çdo njeriu ndikon edhe në formimin e tij, po themi edhe intelektual dhe në marrëdhënie shoqërore, do të thotë arsimimi i çdo njeriu. Por në këtë rast kemi të bëjmë me një person ndoshta pak ndryshe. Përgatitja apo niveli që ka patur ai kulturor apo arsimor e bëri që të ishte një si themi kalonte në krahun tjetër dhe të kthehej në një kriminal i cili ishte inteligjent, ishte intuit, ishte i ftohtë, kishte aftësi planifikuese. Admir Muratajn ishte një njeri që nuk mund të kënaqej më aq pak dhe vendos të emigrojë drejt Greqisë, vend ku bë pjesë e botës së krimit. Fillimisht, ai ka punuar në shtetin fqi në ndërtim. Në këtë profesion të rënd që bënin shumica emigrantëve, Admiri nuk e gjen veten. Të ardhurat që siguronte nuk e kënaqin një njeri me ambicjet e Admirit. Për pak kohë, ai provoi dhe biznesin duke marrë me qera një market, por pa sukses. Ikun nga mësues, mori nuncën ikun nga Greqi. E kam gjetë në Greqi një shtëpi me kushtet shtëpia zbuluar edhe pikë të natën në Greqi, pikë të natën Çatia. Për herë të parë, emri Admir Muratajn përmendet nga mediat greke në 31 dhjetor të vitit 2012. E ashtu quajtura banda me Kalashnikov, ku ai bënte pjesë, grabit me armë një karburant në fshatin Neo Monastiri Vjedhjas. Grupi ekzekuton rojen 45 vjeçar, vepër për të cilën policia greke akuzonte Muratajn. Banda e Kalashnikovëve kishte realizuar plot 9 grabitje në banka, banesa apo biznese të ndryshme me vlerë 2 milion euro. Në disa raste, ky grup grabiste bankomatët duke përdorur lëndë shpërthyese. Grupi zbulohet vetëm pak ditë pas vrasjes rojes së karburantit në janar të vitit 2013. Grabitjet që ata kanë kryer në Greqi për një kohë të gjatë i kanë bërë ata që të fitojnë aftësi, veprimi, aftësi planifikimi, të jenë të aftë për të marrë përsipër situata të tilla të cilat me të vërtetë tronditën opinionin shqiptar. Ajo që i rriti reputacionin mes të fortëve Admirit ishte ratisja nga burgu i Trikalas në Greqi, më pak se 3 muaj nga dita e arrestimit. Ai, së bashku me Ilir Kupën e bandës së babagjyshve, Marian Kolën dhe 9 shtetas të tjerë, prenekurat e qelive dhe dolën jashtë. Në perimetrin e jashtëm, ata u ndihmuan nga disa persona që hapën zjarr dhe plagosën 2 policë. Ka shkruar një konflikt i jashtëm jashtë burgut, një sulm i organizuar nga jashtë për të spostuar vëmendjen e autoriteteve dhe policisë greke dhe në krahun e kundërt të burgut, pjesëtarët e këtij grupi kanë mundur të thyejnë në fillim regjimin e brendshëm për atë sigurisë burgut Trikalas dhe më pas të largohen. Në mars, Admir Muratajn ishte pjesë e një grabitjeje në një restoran në autostradën Athin-Thivas. Grupi u vënë në ndjekje nga policia dhe gjatë shkëmbimit të zjarrit u plagos një 25 vjeçare greke. Ishte ndër njerëzit më të kërkuar të policisë greke, por kjo nuk e tërhoqi pas asnjëherë. Në 16 maj të vitit 2013, Admir Muratajn godet sërish. Këtë herë, së bashku me Klement Çalën, të shumë kërkuarin që ka qenë pjesë e grabitjeve të kryera në Rinas. Ata marrin plot 1.2 milion euro nga banka kombëtare në Lamia. Në 17 qershor të vitit 2013, policia bie në gjurmët e Muratajn me shok në një zonë rurale në Vjedhjas. Gjatë shkëmbimit të zjarrit, u mbjetën një polic grek. U raportua se u vra Admir Muratajn dhe një person, lajmi i cili ka ngritur sot shumë teori konspiracioni. Kam përshtypjen që gabimi në atë kohë do të ketë ndodhur për faktin se njëri nga viktimat, pra Miriu, kishte emrin Ermir, dhe meqense se këta i ndryshonin shpesh mbi emrat dhe emrat ishte çike vështirë identifikimi, dhe së dyti viktima tjetër, pra xhaxhai i Ermirit, flamuri, kishte parafërsisht
moshën apo të dhëna që i bëri autoritetet greke ta ngatronin që mes viktimave ishte dhe Admir Muratajn. Pas këtij momenti, në Greqi nuk pati më asnjë gjurmë për Admirin. Më tha drejt, shumë drejt bashkë, Greqia për mu më ka marrë fund, është marrë, shtërtu, është bastardu. Periudha mes verës së 2013-s dhe fillimit të 2014-s është koha kur ai ka hyrë në Shqipëri ilegalisht. Ka të dhëna se në këtë kohë, pjesëtar të grupit të tij janë përfshirë edhe në fushatën e vitit 2013. Njëri nga mjetet që ata kanë përdorur është mjeti me të cilën ka udhëtuar në fund Marian Kola para se ai të vritej nga Forca Speciale Greke. Ai mjet ka qenë në fushatë elektorale të vitit 2013, ka qenë, me sa kujtoj, në mbështetje të partive të koalicionit, ishin atë kohë, të majtë, dhe me sa më e mend ka qenë në mbështetje të Lëvizjes Socialiste për Integrim ose të kandidatit që kjo parti ka patur në zonën ku ata vepronin. Edhe pse ndër njerëzit më të kërkuar dhe i cilësuar si tepër i rrezikshëm, Admiri bën një jetë krejt normale. Jo vetëm që nuk fshihet, por ai hap një lokal pranë digës së liçenit në Tiranë, së bashku me Klement Çalën, i konsideruar si krau i tij i djathtë, sot në kërkim për 4 ngjarjet e Rinasit. Lokali ka qenë pikë takimi edhe me disa prej personave që sot janë prapa ekurave për grabitjet. Te zona e liçenit të thatë, Admir Muratajn posedonte një banesë të cilën nuk e kishte në emrin e tij. Aty ka jetuar me bashkëshorten dhe 4 fëmijët. Për pak kohë, ai ka jetuar edhe në një banesë në zonën e Freskut. Ka ardhur në Shqipëri, ka pas jetë normale, shumë normale, jetë familjar, njëri korrekt. Gjatë kësaj kohe, ai qarkullonte lirshëm në Tiranë e gjithë Shqipërinë. Në dosjen e timore që Top Story posedon, jepet detaje se si Muratajn shfaqej në vende të ndryshme publike, bare dhe restorante. Edhe pse ka patur informacione, në ditën time edhe shërbimi informativ për vendodhjet të tij, edhe e ka dërguar këtë informacion pranë policisë, por asnjëherë nuk është bërë mundur arrestimi i Admir Muratajn, duke përjashtuar, duke hequr pjesën që ai ishte njëri shumë i aftë në maskim. Qytetarët janë bërë shumë indiferent. Kanë frikë sepse nëse ata do të japin këtë informacion, nesër do të dalë ky informacion dhe autori i krimit do shkojë dhe i thotë pse ke spionuar pra. Kjo është humbja e besimit. Gjithsesi, Muratajn filloi të marrë masat e tij sapo mbërriti në atë dhe. Fillimisht, nisi të rregullonte imazhin e tij duke bërë disa ndërhyrje plastike. Ai jetonte në fshehtësi absolute dhe vetmja foto që qarkullonte ishte ajo që shfaqej me një grop në mjekër. Ndërkohë, pas ndërhyrjeve plastike, në këtë foton tjetër, Admiri është së bashku me vëllain Can Muratajn në vitin 2014 dhe ndryshimi shihet qartë. Gropa që kishte në mjekër nuk është më. Admir ka qenë hipër me që nga historia Greqisë, pastaj nga 2015 mbrapa ishte thjesht temë kur në gjenin televizor ose kur në gjeshin lajme, edhe ditë që iknim gjykatë. Atë e ka shndruar në ije, siç e quan edhe i vllai. Edhe identitetet e shumta që ka përdorur, plot 13 të tilla. Muratajn ka pasur një pasaport greke, të falsifikuar me emrin Christos Papadias. Veç këtij identiteti, ai njihej edhe si Kristaq Muratajn, Admir Murati, Kristaq Murati, Admir Murataz, Kristaq Murataz, Admir Xhaferi, Kristaq Xhaferi, Admir Nikaj, Kristaq Nikaj, Xhafer Nikaj dhe Kristaq Azemi. Deri në vitin 2017, Admir Muratajn njihej nga opinioni si pjesëtar i grupit që realizoi arratisjen spektakolare nga burgu i Trikalas. Kartela e tij e bardhë penale në atë dhe do të nxihej pasi u zbulua dhe u cilësua si organizatori grabitjes së bankës të ish stacionit të trenit në Tiranë dhe 2 grabitjet në Qafkashar. 3 goditje me vlerë rreth 8 milion euro. Duke përfshirë ngjarjen e 9 prillit 2019, kur Muratajn mbeti i vrarë, grupi i tij në Greqi dhe Shqipëri
ka ngrabitur gjithsej rreth 17 milionë euro. Shtëpia që mund të jetë prune vetë me Admir Muratajn. Kjo vile ndodhur në Prez, e rrethuar nga kamerat e sigurisë nga të gjitha anët, është cilësuar si baza Admir Muratajt. Kjo foto e tij është koputur nga kamerat vetëm pak ditë para se të kryej grabitja e 9 shkurtit të vitit 2017 në qafë Kashar. Ajo është prona e vetme në emrin e të ndjerit. Këto kamera sigurie, që Admiri kishte vendosur për sigurinë e tij, nuk i shpëtuan jetën dhe as nuk e shfaqsuan nga krimet që kishte bërë. Ato ishin decizive për policinë dhe prokurorin, që siguruan jo pak prova për të dokumentuar fajësinë e grupit për grabitjet e Rinasit. Gjurmimi parave të familjarëve të Admirit nisi menjëherë pas vdekjes së tij. Ky është servisi vllait të Admirit, Admir Muratajt, me vendodhje në Vorë. Aty janë bllokuar plot 9 automjete, duke nisur nga BMW X6, Foristrad Mercedes, Mitsubishi, Land Rover Defender e të tjerë. Për të gjitha këto, Admir Murataj pretendon se ka justifikuar burimin e të ardhurave. Në emër të bashkëshortes, Albana Alidhima, me të cilën zyrtarisht Murataj rezultoni divorcuar, janë në proces sekuestroje 2 apartamente në Sarand me vlerë rreth 120.000 euro dhe një pemtore 600 metër katror në Mjull Bathore në periferi të Tiranës. Në emër të vllait tjetër, Aleksandrit, i cili është dënuar për 3 grabitjet e tjera në Rinas, janë identifikuar një apartament në Tiranë me vlerë $41.000, një garazh dhe një truall rreth 470 metër katror në Yzberisht. Këto prona janë gjithçka që autoritetet ligjzbatuese kanë identifikuar si pasuri të dyshimta. Një shprehje thotë se çfarëdo që të vjedhësh nuk mund të jetë kurrë e juaja. Sot Admir Murataj nuk është më, u vrasi grabitës. Mund t'i thuash zemër do. Zemën e kishte, sa që këshon të trupi kishte zemën. Gjashtë muaj plan dhe përgatitje për 6 milion euro të grabitura. Një detaj pa llogaritur mirë i kushton jetën njërit prej krerëve të grupit. Alkon Bengasi është njeriu kyç që me dëshminë e tij mban prapa ekurave 5 pjesëtar të bandës që grabiti miliona euro në Rinas. Në dëshmi flitet për takimet e shumta përgatitore të pjesëtarëve të grupit. Nga tryeza një restoranti të shkëmbi Kavajës nisi gjithçka. Ishte tetori vitit 2018, kur të gjithë pjesëtarët e grupit u mblodhën për të bërë planin e një goditje të madhe. Para 6 muajsh u nisa nga Elbasani drejt Durrësit me Eldin. Drekuam në një restorant të shkëmbi i Kavajës, afër pallatit të lartë. Aty ishin Admir Murataj, Daja nga Kosova, Klementi, Olti dhe Tani nga Fushkruja, si dhe një tjetër person nga Kosova. Ky dëshmitar është njeriu që modifikoi fugonin me logon hetimit tatimor tek një servis në afërsi të metalurgjikut në Elbasan. Ky biznes është i regjistruar në emrin e Gentian Sharrës, por pronari e ka lënë me qira te Eldi Çala, vëllai i Klement Çalës, njëri prej grabitësve. Ja ka dhënë ai me qira, nuk e di mirë. A me qira ose si e kanë, po e morën këta. S'di më gjatën se përse e morën, këta as kanë folur, as kanë qysh, apo tek që më duhet. Aty, gjithçka dukej krejt normale për këtë banor të zonës që ka shtëpinë përballë servisit. Eldi Çala, vëllai i Klementit, nuk njihej si person me precedent penal. Punoshin tamam, s'kishin nisën. Dhe i natën për shkakun bojnë gjëra dhira, ja, s'ishin ashtu. Fugoni është modifikuar në pjesën e shasis dhe pjesën e përparme, duke i salduar pjesë ekuri. Sipas dëshmive, edhe pjesa e baterisë së furgonit është ndërruar së bashku me logon Volkswagen. Më pas, në një biznes në Tiranë, i cili nuk është zbuluar, mjeti lyhet me ngjyrë të bardhë dhe vishet me adeziv me logot e hetimit tatimor. Kjo e fundit
ishte një strukturë shtetërore, e cila ironikisht ishte shkrirë vetëm pak ditë përpara grabitjes. Lëvizjet e grupit dhe përgatitja e planit të realizohet mes Tiranës, Durrësit, Elbasanit dhe Krujës, qytete që përkojnë me zonat ku banojnë pjesëtarët e grupit. Kjo vil, në pronësi të 48 vjeçarit, Talo Qela, është vetëm 200 metër larg servisit dhe konsiderohet si një prej bazave të grupit. Top Story ishte i pranishëm në momentin e ndërhyrjes brenda saj nga njësia operacionale e policisë së shtetit. Kontrollet vijuan mbi 2 orë, por nuk pati detaje lidhur me provat e siguruara. Zonja që shihni në banesën ngjitur është kunata e Talo Qelës. Ajo nuk pranon t'i jap intervistë, por thot se nuk ka pasur asnjë dieni për aktivitetin e kunatit. Ai s'komunikon fare me neve. Do drejtë, nuk komunikon me ne fare. Servisi pranvilës ishte marrë për një qëllim të caktuar, njësoj si një biznes fason që ishte themeluar një vit më parë, po nga vëllai i Klement Çalës, Eldi. Para 5 muajsh, Eldi më tha që të shkojmë në dalje të Fush Krujës të marrim një furgon, por nuk shkova pasi i thash se kam vajzën së mur. Pas 2 ditësh, unë shkova te rroba gjepësia e Eldit. Aty kam parë një furgon. Pikërisht, brenda rrethimit të këtij biznesi, rroba gjepësia e Eldi Çalës, shihet një furgon tip Chevrolet ngjyrë jeshil me targa të huaja. Njeti ishte sjell nga Kosova, nga i ndjeri Admir Muratajn. Po aty, parkohet një muaj para grabitjes, një tjetër furgon tip Mercedes Vito. Ne tentuam të kontaktojmë me dikë brenda biznesit, por aty tashmë nuk ndodhet askush pas grabitjes së ndodhur në 9 prill në Rinas. Pronari Eldi Çala është në arrati, njësoj si vllai Klement Çala, që konsiderohej personi i afërt me Admir Muratajn. Në Rinas, pjesëtarët e grupit për javë të tëra kanë vëzhguar me imtësi të gjitha lëvizjet e patrullave të policisë dhe atyre të kompanisë private të sigurisë ICTS, që survejon perimetrin e brendshëm të aeroportit. Po ashtu, vëzhgohen të gjitha hyrjet dhe caktohet me kujdes vendi nga ku grabitësit do të deportojnë në brendësi. Kanë filluar shumë herët organizimin dhe kanë pas mundësi që ta vëzhgojnë praktikisht se si funksionon dhe aeroporti dhe të marrë të gjitha masat që të kenë mundësi për ta goditur sa më në mënyrë të saktë. Grupi ka matur me çdo imtësi, kohën që duhet përshkoj gjatë pistës, po ashtu kohën që do të humbi kur të thyej derën e parë, kohën që do humbi kur të thyej derën e dytë. Ka menduar skemën e largimit nga pista. Pas verifikimeve në terren, në një prej bazave të grupit, hartoheshin detajet me kujdes, plani për goditjen e radhës brenda perimetrit të aeroportit të Rinasit. Porta e sulmit caktohet ajo emergjencës nga hyn zjarfikset si për terminalit të pasagerëve. E gjithë planimetria ishte studiuar dhe rruga ishte lirë deri tek objektivi, avioni ku do të ngarkoheshin thasët me para. Logoja e timit tatimor ishte përzgjedhur për ngatërimin e punojësve të sigurisë dhe kështu fitoi kohë. Pasi paratë ngarkoheshin, itinerari do të ishte në daljen që të lidh me rrugën e Tapizës. 100% kanë qenë lëvizjet e sakta dhe të kronometruar në mënyrë të saktë. Brenda një harku kohor prej jo më shumë se 4 minutash, ata kanë mundur të thyejnë derën në jug të aeroportit, kanë përshkruar pistën, kanë marrë sasinë e parave dhe janë larguar në pjesën veriore të aeroportit brenda një harku kohor të cilët ata me sa duket e kishin praktikuar shumë herë përpara se të realizonin goditjen. Gjithçka ishte planifikuar në bazat e grupit. Në terren, është improvizuar disa herë aksioni për të arritur perfeksionin në ditën e goditjes.
kishte ardhur momenti. Në orën 14:00 në Rinas, mbërrin avioni Austrian Airlines. Në bord ishte edhe presidenti Ilir Meta. I njëjti avion do të transportonte vlera monetare drejt Vjenës. Grabitjet kanë patur informacion të sakt për orarin e nisjes së avionit, orarin e ardhjes dhe mbritjes në aeroport të vlerave monetare. Kanë pas informator në bankat e nivelit të dytë, kanë pas informator në kompanitë e transportit të parave. Dhe normalisht që kanë pas dhe informator të strukturat brenda në aeroport. Është ora 14:57 minuta. Fugoni me mbishkrimin e timit tatimor mbërri në hyrjen e emergjencës. Një person i maskuar këput me darë zinxhirët e portës. Pengesa e betonit kapet me kavë dhe të riqet nga makina. Rruga është e lirë. Plani po shkonte sipas parashikimeve. Janë bërë disa herë tendra, nuk janë vendosur sensor, nuk janë marrur masat për vendosin e kamrave shumë të mira, bë tendra dhe vendos bloqe betoni. Kjo do të thotë që shtetit s'ja ka ndje, s'ka ndje përgjegjësi, kanë qenë në gjumë të gjitha strukturat, të gjitha hallkat shtetërore, nuk diskutohet. Në orën 14:59 minuta, mjeti shfaqet në barkun e avionit Austrian Airlines. 4 persona me maska i drejtojnë armëtërojeve dhe marrin 7 thasët me para, ku ndodheshin 6 milion euro. Në këtë kohë, në pistë, ndodhej dhe një patrulle policisë që po merrte disa të deportuar, por nuk ishte fushpamje nga kjo skenë. Strukturat e policisë shtetit nuk funksionon, nuk ishte. Aty ka një komisariat, ka detyra konkrete, qëruar, territor, lëviz, qarkullon, telefon, punë, shërbime. Nuk ka funksionuar. Është një band e krimit organizuar, i kalon dhe grupeve terroriste. Në ç'kuptim, sepse vetë akti i vjedhjes parave brenda aeroportit, në momentin që thaset me para do hyshin të barku e avionit, për mua ata kanë rrëmbyer dhe avionin. Grabitjet vepruan brenda perimetrit të aeroportit plot 4 minuta. Ndërkohë, komisariati i Rinasit është më pak se 100 metër larg nga vendngjarja. Ndoshta, logoja e timit tatimor ka krijuar konfuzion, por qarkullimi i mjeteve të pakredituara nuk është diçka normale. Ndodh edhe ndoshta kjo është një ndër arsyet kryesore që mund të mos ketë informim real nga operatori, nga vëzhgimi i kamerave për polici. Grabitësit përshkojnë gjithë pistën dhe dalin në anën e depozitave të karburantit në pjesën veriore. Shqyejnë portën metalike dhe marrin rrugën që të çon drejt tapizës. Policia ishte njoftuar se një fugon me mbishkrimin e timit tatimor kishte grabitur disa thas me para dhe ishte vënë në ndjekje. Patrulla e forcave të ndryrjes së shpejt i afrohet grabitësve rreth 200 metër pasi ata dalin nga perimetri i aeroportit. Pikërisht këtu ka nisur edhe ndjekja e grabitësve dhe shkëmbimi i fuqishëm i zjarrit. Punojësit e policisë kanë thënë që ata janë vënë në breshëritë e armëve të grabitësve para kohë, pra para se ata të afroheshin. Ata kanë patur për qëllim që ti paralajmërojnë dhe t'i ndalojnë për të vazhduar më gjurmimin e tyre. Pranurës së tupit, midis Rinasit dhe tapizës, grabitësit ndalojnë për të ndrruar makinën. Parat ngarkohen me shpejtësi në mjetin tjetër. Ndërkohë, Admir Muratajn tenton të bllokojë policinë me breshëri Kallashnikovi. Në raport
Zotin zyrtar të policisë së shtetit, Admiri mbetet I vrarë në vend me një plumë në kokë. Identifikimi I tij u bë vetëm pas 24 orësh. Kom qënë me dele atë largë. Mitë ishin fishek më thot menja do të kenë tjerë hargju. Se push. Krisma ka pas pas. Ka ngellur i vra këto, thonë se ka vra policia. Fugoni ka qënë këto. Më këto drejt, I nalu. Për këtu 5 metrë e mane. Ka qënë I nalu, kurse fugoni policisë ka qënë nalu, atje në kam të mas kësaj këtës. Përballja me policin nuk u lejon shokëve të tjerë të Muratajt të djegin mjetin e grabitjes që kishte bllokuar rrugën. Në këtë moment, janë hedhur edhe 2 granata për mbajtjen larg të uniformave blu. Policia ka mbetur e izoluar, ndërsa grabitësit largohen duke qelluar në drejtim të policisë. Shenjat e plumbave janë të freskëta në këto pemë. Këtu shihet qartë që kur efektivët e policisë janë afruar, grabitësit ka nisur të qellojnë sipër kësaj kodrine. Më pas, grabitësit largojnë me një tjetër mjet drejt tuneleve të fshatit Rinas. Në këtë kohë, në pathore, digjet një tjetër fugon, I njëjtë me atë që grabitësit përdorën për t'u larguar. Forcat policore çorientohen dhe përqendrohen në atë zonë. Ndërkohë, grabitësit qëndrojnë disa orë në tunelet e Rinasit. Rezultoi e saktë sipas kalkulimit të grabitësve. Policia në fakt u mor me karremin dhe nuk u mor me mjetin e vërtet që kishte edhe parat dhe autorët e grabitjes, dëshmoj që ata kishin qenë domethënë në objektivin e tyre dhe në planifikimin e tyre në mënyrë perfekte. Ata marrin parat dhe diku nga mesnata I vën zjarrin furgonit të dytë. Mjeti u gjet vetëm të nesërmen, por grabitësit ishin larguar prej disa orësh. Banorët e zonës tregojnë të rezervuar për kamerat, por thonë se nuk kanë parë asgjë të dyshimt. Ky I moshuar, bari I zonës, rrëfen se tunelet I ka pasur në përdorim një person I panjohur në fshatin Rinas. Ata I ka ble janim duket, se nga fushkruja. Kanë monë ata I kanë shit, se ka kanë se di. Në vend ngjarje, mbetet një provë mjaft e vyer, siç ishte fugoni dhe një viktim. Pranë trupit gjendet një kalashnikov dhe një granate pa shpërthyer. Këto prova dhe përballja me bandën u cilësuan sukses, por shteti ishte sfiduar edhe njerë në aeroportin e vetëm ndërkombëtar, vend I rëndësisë së veçantë. Shkoj deri aty që sa të arrit të bllokojë edhe aktivitetin, sepse ka një ligj për policinë kufitare, kur operatori që ushtron aktivitetin si në porte, si në aeroporte, si në pikat e kalimit, është I detyruar që ta përshtasë të gjithë elementet e sigurisë dhe gjithë elementet e tjerë për t'ju përshtatë në kushtet që kërkon policia kufitare. Asnjë informacion nuk ka dërguar as policia e shtetit për grabitjen e parë, as nuk është ndërshkuar as nga autoriteti I aviacionit civil, as nga TIA, as nga ICTS-ja. Unë them se gjithë kanë ndikuar me mosveprimet e veta për ta çuar situatën deri këtu. I shefi I komisariatit I fajson të gjithë, por ai bën një denoncim të fortë ndaj koncesionarit, që sipas tij ka punësuar njerëz të paaft përmes lidhjeve nepotike. Ai e dyshimet pikërisht te stafi I TIA-s për rrjedhje informacioni. Gjithë njerëz që punojnë në Rinas janë gjithë kushi njëri me tjetrin. Dhe nuk e di se sa I kanë kryer punën e vet, si policia, si ICTS-ja, si gjithë për t'i marrë në punë. Kanë bërë verifikimet e duhura apo si kanë bërë. Në Rinas punohen edhe punëtorë sezonal. Pas ngjarjes së rëndë të 9 prillit, Austrian Airlines I është rikthyer sërish transportit të vlerave monetare. Top Story ka siguruar këto pamje, teksa blindet e 3 bankave afrohen dhe ngarkojnë parat në avionin që niset në datën 3 maj në orën 15.
Si shihet, tashmë shoqërimi i vlerave bëhet nga një skuadër e forcave të ndërhyrjes së shpejtë, derisa parat futen në avion. Si duket, pavarësisht se çfarë ka ndodhur në këto vite, vazhdon të kryhet në mënyrë permanente me vetëm ndryshim që këtë radhë kemi një furgon të forcave speciale i cili shoqëroi mjetet e blinduara të policive private. Njeriu hije, pas 6 vitesh në arrati dhe grabitjeve spektakolare, humbi jetën gjatë goditjes së radhës. Aty, familjarët kanë vendosur një përkujtimore për Admirin. Një pllak me shqiponjë me shkronjën në anë mes. Vinë, shikojnë, kanë mjellë të alulet, kanë vuatë mermerin aty. Por, një mister e rrethon ende këtë ngjarje. Kush e vrau Admir Muratajn? Ditën e ngjarjes, policia shpërndau një njoftim të shkurtër për mediat, ku thuhej se gjatë ndjekjes ka patur shkëmbim zjarri dhe përpasoj ka humbur jetën një grabitës. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj, 2 ditë pas ngjarjes, deklaroi se ai u vra gjatë përplasjes me policinë, duke përjashtuar variantin e eliminimit nga shokët. Nuk e di, kur do çfarë motivi do kishin ata me cilin të neutralizojnë kreun e tyre. Ndërkohë që sipas gjitha dhënave nuk është shumë. Por, ndryshe mendonte vllai i viktimës, Can Murataj, që bëri edhe një paralajmërim të fortë përpara kamerave, pasi identifikoi trupin e Admirit. Tash do t'i shohim kush janë shokët. Ata që e kanë lënë rrugës. Admiri organizator ka ngeli vrau. Shok, po do gjanë policia, do shë interesohen të gjanë më dhëmë. Pra, i vëllai me këtë deklarat, përjashton mundësinë që t'jetë vrarë nga policia. Më tepër më duk si deklarat mesazh, në fakt, që u çoi autorëve të grabitjes së saj një kërcënim që bëjnë në adresë të tyre. 10 ditë pas ngjarjes, Ministri i Brendshëm Leshaj ka reaguar sërish dhe këtë herë tregohet më i kujdesshëm në konkluzione, teksa thotë se nuk e di se kush e ka vrarë Muratajn. Nuk mund t'ju them se kush e ka vrarë. Vrasja e tij është ende e panjohur për sa kohë nuk është mbyllur hetimi. Në dosjen hetimore nuk jepen detaje se si është vrarë Murataj. Aty thjesht sqarohet se në vend ngjarje është gjetur një person i vdekur i pa identifikuar fillimisht. Për të hedhur më shumë dritë, Top Story ju drejtua sërish vendngjarjes për të bërë një ballafaqim dhe analizë të fakteve. Kjo është fotoja e trupit të pajet në momentin që u gjet nga policia, ku viktima është ende me maskë. Admiri kishte marrë një plumë Kallashnikovi në syrin e djathtë që i kishte dalë në pjesën e pasme të kokës. Fytyra e Admirit është në krahun e shokëve grabitës dhe në pamje të parë, plumbi duket se ka ardhur nga i drejtim. Në këtë foto tjetër, që ne publikojmë të censuruar, duket dëmtimi tepër i rënd i kokës në pjesën e pasme. Në vendngjarje, na është bashkuar dhe ish drejtuesi i policisë, Mitat Havari. Si një ekspert në fushën e kriminalistikës, Havari përjashton mundësinë që Admiri të jetë vrarë nga policia, dhe këtu rindërtohet sërish skenari i krimit. E para që unë kategorikisht e përjashtoj mundësinë e shkëmbimit të zjarrit, sepse ajo do të kishte ndodhur që përpara. Dhe policia ka aq djem inteligjent që duhet të kishin shpuar gomat e makinës për të ispastuar, për të nxjerrë. Nga dëshmitë e pjesëtarëve të policisë rezulton që nuk ka patur në drejtim të tyre një sulm të drejtë për drejtë që synonte ekzekutimin e tyre, sepse nuk ka asnjë predh që është goditur mbi furgonin e policisë. Përderisa s'ka shenja as nga policia në mjetin e tyre, as është sënuar një polic, unë e quaj këtë pjesë këtu, në këtë segment e quaj imagjinare. Është kthyer furgoni aty, bllokuar, policia nuk shef gjë. Është totalisht e bllokuar. Qofse makina do ishte, ata banditët do kishin vendosur tërfora si makinën me emblemën e hetim tatimor, ishte bllokuar rruga, ndërkohë ata kanë vrapuar, kanë patur makinën tjetër aty për të futur lekët. Policia është bllokuar edhe vëndjar, imagjinojmë një çast se ka qenë atje matan, s'ka patur sheshpamje, viktima ka rënë aty, gjë që bie poshtë versioni që është policia autore e asgjësimit të banditit. Ai është braktisur aty dhe
bie që t'jen vet ata ekzekutorët e tij. Policia në këtë rast përjashtohet në logjikën time. Kodrina që ndodhet këtu pengon fushpamjen drejt vendit ku ndodhet trupi i Admirit. Gazetari Artan Hoxha zbulon për Top Story edhe dëshmit konfidenciale që ai ka siguruar nga efektiv të policisë që kanë qenë në ndjekje të grabitësve. Punonjësit e policisë, paktën nga deklarimet që unë kam marrë personalisht, më kanë thënë që ata nuk kanë patur fushpamje. Ne kemi parë, jemi munduar ta shohim vendin e ngjarjes, më mbrapa që a ka mundësi punonjësit e policisë që të godasin direkt mbi Admir Muratajn, në fakt duket jashtëzakonisht e vështirë që ata të kenë fushpamje. Pra, Admiri ishte pozicionuar mirë, i fshehur nga plumbat e policisë. Por, kush e vrau super grabicin më të rrezikshëm në vend? Vim te kufoma e të ndjerit, i cili unë e pash në video nga juve, e ka patur këtu ka patur këmbët dhe këtu kokën. Plumi në kokë është vdekje prurës në sekondë, që trupi i tij do ishte aty në rrugë. Nuk mund të ndodhë të marrësh plumin në kokë edhe të vish të fshesh këtu. S'ka logjik. Le të ndalemi pak për të analizuar edhe plagën e rëndë që është konstatuar te i ndjeri. Plumbi ka hyrë në syrin e djathtë, duke shkaktuar një vrim të vogël dhe ka dalë në pjesën e pasme të kokës me shpërthim të madh. Është vetëje një plumbi që dëmin më të madh e shkakton në dalje të tij. Kur goditet nga lart, plumi e humbet forcën goditse, e humbet fuqinë. Edhe nuk mund të delte dot nga koka. Hapja e kafkës që unë e pash te videoja juaj, vërteton fare qartë. Ja është goditur nga 2-3 metra, ka vrasë sy për sy. Plaga që ka shkaktuar shumë e madhe. Gjithashtu që kemi të bëjmë me një armë të fuqisë me kalibër të madh. Duke patur parasysh beretat që përdor policia dhe kalashnikovët që kanë patur grabicit, kuptohet qartë që nga ka ardhur predha. Analizimi i provave në blok të çon vetëm në një konkluzion për ish drejtuesin e policisë Savari. Sipas tij, ballafaqimi i fakteve në vendngjarje tregon se Admir Muratajn është eliminuar nga shokët e tij. Versioni i dytë i bie që tjetë te grabicit. Është një lloj akt human që shteti, policia e shtetit apo struktura kur janë vrarë shokët në luftë mbetëja i kanë marrë me vete, si kanë nduar të armiqve. Për ashtu raste kur ka patur luftra ekstreme. Edhe grabicit kanë atë unitetin me njëri tjetrin dhe nuk mund ta lini këtu shokun e tyre të armëve të braktisur. Sigurisht që nuk duhet dali nëse është nga radhë e policisë se kush ka qelluar, por nga të dhënat e deri tani më rezulton që predha nuk është qitur nga armët e policisë, predha që ka marrë jetën e Admir Muratajn. Atëherë, në momentin që nuk rezulton që është qitur nga armët e policisë, dyshimi bie mbi anëtarët e tjerë të grupit. A është goditur gabimisht në shkëmbim zjarri sipër, a është goditur qëllimisht, kjo është një gjë që mbetet për të provuar nga zhvillimi i hetimeve. Në analizën që bën për ngjarjen, ish drejtori i policisë, Admir Nikaj, tregoi disi më i rezervuar për të arritur në konkluzion. Ai i lë të hapura të gjitha variantet. Nuk përjashtohet asnjë lloj variante. Nuk përjashtohet asnjë lloj mundësie, sepse në media dhe në publik ka shumë variante që edhe mund të jetë vrarë nga shokët, edhe mund të jetë vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit dhe shokët e kanë lënë aty. Pra ka disa versione, po të gjitha këto janë pjesë e eksperimentit hetimor. Ai thot se më parë duhet sqaruar nëse ka patur shkëmbim zjarri, apo të shtënat kanë qenë thjesht parandaluese, pra në ajër. Në momentin që ka një shkëmbim zjarri mes policisë dhe disa autorëve, unë mendoj që më shumë t'ja mundësi është që ndoshta nga policia mund të jetë rast. Admir Nikaj thot se zgjidhja e këtij misteri mund të vijë nga eksperimenti që mund të bëjë grupi hetimor në terren. Deri më sot, policia nuk është shprehur me një variant zyrtar për vrasjen e Admir Muratajn, nëse eliminuan ata apo shokët e tij grabitës. Prokurori bën një eksperimentim hetimor i cili nëse nga ku ka ndalu po themi fugoni policisë dhe në momentin dhe në vendin që është gjetë viktima, ka fushpamje, ka mundësi për të ndodhur qitja, pra ka shumë element që ja i duhet të sqarojë. Ka siç mund të jetë kandi i plumbit, siç mund të jetë do të thotë ka kodra, ka gjethe, ka drunj, pra
Por, a kishin realisht arsye autorët e tjerë të grabitjes për të vrarë Admir Muratajn, i cili mendoi të ishte edhe truri i gjithë kësaj veprimtarie kriminale. Ky është problemi i banditëve. E para e kanë eliminuar edhe për një lloj alibie, për thënë që për t'ia lënë policisë ja u vran njëri dhe ata mos kishin më shumë, si thuash, nxitje, akses për të qepur deri në fund të vrasjeve. E para, e dyta kanë pasur probleme me njëri tjetrin. Ky ka qenë autoriteti kryesor në këmbështrimin tim, sepse është autori dy grabitjeve të tjera. Edhe për ta eliminuar edhe në pjesëmarrjen e lëndeve tjetra. Ka qenë dhe personi i kërkuar, edhe mendoj që kjo ka qenë një nga arsyet. Admir Muratajn u vra duke lënë pas edhe një mister të madh, që mbase do të duhet shumë kohë të zbulohet. Una mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao. Mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via. I mi sento di morire. Admiri dhe grabitjet e tij të famshme të kujtojnë filmat e Hollywoodit. I tillë është La Casa de Papel, një nga serialet më të ndjekur që tregon grabitjen e një banke dhe në fund vritet truri kësaj organizate. E njëjta gjë ndodhi edhe me Admirin. Da partigiano tu mi devi seppellire lassù in montagna. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Che le genti passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.